Votues për të cilëve do të kërkojnë për krahjen i kanë 2.047.149, mbi 200.000 më shumë se më 2021. E kur para tyre të bëjnë fushat për zgjedhjet e 9 shkurtit, partitë politike duhet të llogarisin se guxojnë të shpenzojnë në total 1 euro për votues. Kjo shumë u vendos si limit në mbledhjen e së mërkurës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Një subjekt politik i certifikuar në zgjedhje nuk mund të shpenzojë më shumë se 2.047.149 euro. Me ligjin e ri për zgjedhje, për fushat subjektet politike do të kenë një ditë më shumë. E numrat me të cilët do t'i hyjnë garës zgjedhore, ata do t'i kuptojnë në fillim të vitit tjetër. Tërheqja e shortit për renditjen e subjekteve politike në flet votim do të bëhet më 7 janar. Periudha e fushatës zgjedhore për subjektet politike dhe kandidatët e certifikuar për pjesëmarrje në zgjedhje fillon më 11 janar dhe përfundon në ditën e zgjedhjeve para hapjes së vendvotimeve. Post për fushat e short, partit morën vesh edhe kohën se kur mund të bashkojnë fuqit me partnerët para zgjedhore. Deklarimi i partive politike për formimin e koalicioneve zgjedhore kanë një afat prej 16 gushtit, pra, deri më 30 gusht. Aplikimi për certifikim të subjekteve politike dhe kandidatëve fillon më 1 shtator dhe përfundon më 11 dhjetor 2024. Procesi zgjedhori në të shkurtit nga KSZ u bë e ditur se të enjtën do të simulohet me disa aktivitete në sallën 1 tetori.